Bonit të gjithë gati, sepse qielli do bëhet kështu. Siç u kam premtuar se me datën 1 ose 2 shkur do vjen meteori me ngjyrë të pastër, të gjelbër, që do ndriçon vendin dhe do kalon afër tokës. Ky meteor do kalon afër tokës me shpejtësi prej 200.000 km në orë. Kështu që bëjni gati telefonat që mos ta humbisni këtë spektakël. Mirë, po ta keni të qartë se në atë vend që ju jetoni, nëse do ketë vranësira, nuk mund ta shikoni pastër. Mirë, po sidoqë bëni gati që ta shikojmë këtë.